Uroj e shpresoj që jeni ndarë të kënaqur dhe të mirë informuar nga ato që kishim pregadit enkas për ju për nder të 8 marsit, festës së gruas. E ty, shikues, po të them që qëndro me ne, sepse për fund vjen rubrika "Çka ka tre", e nga unë Albina deri të premten tjetër, ju e dini që ju dua shumë, vazhdoni me qëndru pozitiv edhe vazhdoni me ardhë këtu tek Hotel and Restaurant Harea. Mua. Take it slow, then begging for my body when the lights are low. Kjo javë ka qenë e frytshme sa i përket projekteve të reja. E nisi me këngëtaren Donna Duffy, e cila ka publikuar projektin e titulluar "Touch Me Like That". When you touch me like Tekstin e bukur ja ka dedikuar gjinisë femrore për nder të 8 marsit. When you touch me like Për më shumë, ndiqeni këtë premierë. When you touch me like that. Qa don ti mirë veç unë e di. E qa don ti mirë mëni. Këngë në gjuhën angleze solli dhe Era Istrefi, e që ka titulluar "Move On". Baby, I'm gonna move on. Tekstin e së cilës e ka shkruar vetë ajo, duke u përkujdesur dhe për muzikën me Pëllumb Beats. Press Play ka realizuar masterizimin e këtij projekti. Baby, I'm gonna move on. Kur s'ta fal bëri bashkë Clement dhe Marcel. Ky fundit e ka shkruar tekstin e kësaj kënge. Dyshja që e kënduan u përkujdesën edhe ta realizojnë producimin e kësaj prurje të re. Miksimi dhe masterizimi u punuan nga Alexet Renja. Te prapun poshta Statu me gozhda. Të kalojmë tani tek paralajmërimet për risi. E filloj me Fifin, e cila së shpejti vjen me një befasi të këndshme. Bëhet fjalë për koncertin e parë në karrierën e saj. E qata jam të lute tu babe. Ky koncert po vjen më 25 prill në Pallatin e Kongreseve në Tiranë, e biletat tashmë kanë dalë në treg. Fifi po vjen jo vetëm me historinë, jo vetëm me muzikën, Fifi po vjen me ndjenjën, me zemrën, me shpirtin e sajna. Këm dasht me Po këm me kaprit. Hija jote ka me mbet, hija jeme. Më shko nuk nalje jani Këm dasht me. Kështu e përshkruan këngën e re Dafina Zeqiri. Kam me pas dhimbje, kam me vajtu edhe sa vjet. Pas suksesit të njëpasnjëshëm, këngëtarja shqiptare, cila muaj më parë mori epitetin nën, do ta filloj mbar pranverën me risi. Ajo përmes rrjeteve sociale ka njoftuar se së shpejti vjen me prurjen e radhës, që fansat mezi po e presin. O gjane gjane, kjo zemra qane. O gjane gjane. Zoom.